ishin fare shkurt për të vijuar tani me të tjera imazhe. Ti je një person që punon tërë ditën me imazhin dhe se si të duket kur je përballë tyre, jo në fokus të tyre, po duke parë sa gjëra që të kujtojnë të shtatë të tjera. Je shumë e çuditshme. Se nuk e jemi mësuar kështu. Jam mësuar fare. Jemi mësuar ndryshe. Bile, dhe foto e librit tim është një selfie, domethënë, sepse kam aq shumë shok fotografë dhe të gjithë ishaj se them nuk doli njëri që të bëj një foto të ajrit, domethënë që un dal tamam. A, do të thotë ti beson më shumë te një selfie se sa te një koleg që mund të gjithë selfit neve ka përshtypje që nuk është problemi i fotografëve, është problemi i modelit që mund mos funksionojë shumë mirë. Nuk ka rëndësi modeli, rëndësi ka, po ne nuk kemi George Clooney as Brad Pitt. Tash ideja është që këtë fytyrë që kemi ta nxjerrim sa më mirë. Se mami vazhdon të na thotë që i bukuri mamit edhe jemi i bukuri në botë tash. Ne vazhdojmë ta besojmë. Ku jemi këtu se pas kemi 14 imazhe. Kjo është një nga ato pasionet e mia që është bateria, që unë e kam lënë çik mas dore, po që e një baterinë, domethënë, di të luash. Mund mos mbash 10 orë koncert recital, po ti të luash, e një ritmin. Normal. Edhe kjo është një nga ato gjërat që pasaj që ka ngelur kështu, domethënë, ka ngelur pezull, do Në mirë që si e për muzikant, mund ta mbash si një pasion të dytë. Është një dhe një lloj prirje nga familja ime, më është pianiste. Kështu që jam rritur me muzikën, jam rritur me operën, me lirikën, me muzikën klasike, me ose se këtu i bie muzikës rock, po. Dgjoj. Si e ke filluar këto, po themi momentet e para të bajtjes së ritmit, mos më thuaj që ke përdorë të xhere. Po, ti on pjata fyr. Po. Po nga ajo niset, po. Nga ajo niset. S'ka asgjë të keqe. Jo, po mendoj që shumë në një kati më poshtë, po, jo, një kati më lart. Jo, po prindit e tu mendoj që ti je budalla, edhe nuk mbush, domethënë. Kurse të tjerët s'është puna ke komshin, puna është që prindi fillon e thotë që ne nuk e dinim, po ky fëmijë ka diçka që nuk shkon. Po pra, kur ti fillon e bën libra, se unë bëja libra, nuk e se bija të neqeve, bëja disa libra, kështu si, dhe Jata, i bija me po, dhe i bija me lapsa, me stilo lapsa, ose me gjëra të tilla. Kalem tek imazhi tjetër. Eci pak më shpejt sepse edhe koha ikën edhe kjo është një nga ato gjërat e pasionet tjera të mia që është vrapi, që e kam zbuluar së fundmi në mënyrë që këtë bëtë theksuar, sepse bëra këtu kam që duke bërë maratonën e New Yorkut, edhe bëja 10 km vrapë në ditë, pikërisht për të stërvitur për 22 km. Që pa nuk është vetëm çështje e aktivitetit fizik të përditshëm që, si më thënë, është kulturë sportive dhe shëndetësore çdo individi, po ke aspiruar më shumë. Përveç qëllimi individual që ka njeriu. Është një nga ato eksperiencat që të shënon edhe që duhet bërë në jetë. Është sport ekstrem, nuk është për mua, në sensin un jam një njeri normal që shkoj bëj një gjë pak normale, po që është pjesa e aktivitetit fizik për mua shumë e rëndësishme. Vrapin që vazhdoj ta bëj nga liçeni rregullisht çdo ditë. Në verë e bëj dhe 2 herë në ditë. Domethënë Katerina ka një lutje, dhe nuk do sjellim më asnjë personazh këtu që bën vrap. Pse? Se na fut në fedër. Po shikoj se unë nuk bëj gjë vetes time pa ngrënë. Betohem. Sot drejtë ngrej një akullore kaq të madhe. Realisht. Po prandaj e bëj vrapin, se unë e di që shndoshem për një herë. E mirë, kurse ne sa akullore as mas vrap, njësoj jemi. Po këtu kemi një pasion të përbashkët, duhet. Këtu kemi pasionin për bashkët që është radio. Unë kam pas bërë një emision në radio që quhej Kafi Andrave të Këqija, që pasaj u bë libër. Dhe kuftoja, prandaj po them që është deformim profesional, se isha unë që i bëja pyetjet, edhe prandaj më gryen te kurioziteti, një nga ato gjërat, jam njëri shumë kurioz dhe dua të zhbiroj njerëzit. Me thënë drejtën, është në pozicion shumë komod kur pyet të tjerët dhe nuk përgjigjesh. Po, është vërtet që është shumë komod. Ti nuk mban përgjegjësi për asnjë përgjigje, ndërkohë që pyetjet. Po jo, pyetjet janë legjitime gjithmonë, janë të drejta, kështu thuhet. Por që, si thot profesor Fuga, që radioja ka të magjinë, sepse zëri është i ngrohtë edhe imazhi është i ftohtë. Do të thotë veshi është i ngrohtë edhe syri është i ftohtë. Ka mistikën e vetë që ti mund ta shikosh si të duash atë njeriu që flet aty. Inputet sonore nëpërmjet veshit kalojnë në trunin në mënyrë të caktuar, më sugjestive se sa syri. Syri e përpunon dhe e kalon çik më me vërtetësi. Ktu jam unë me këmbën në tavolinë. Jo, po shumë se sa një mikrofon radio, jo, më duket si një tentativë për të treguar këpucët e kuqe apo jo? Jo. Jo, ideja është që kam dashur gjithmonë një palë këpucë që të
të tregonin realisht që isha me këpucë kuqe, domethënë s'kam qenë asnjëri i pasur, e ke parasysh? A shpreha ky na nxor me këpucë të kuqe. Me këpucë kuqe, kështu që ishte vërtet, okay, mund të bëj shumë gjëra, por nuk është se pastaj jam gjithmonë i varfër. Ban sallabanda në kuptimin metaforik të tij. Foto ne me çunat me shokët, themi në gjuhën folklorike shqiptare, foto me menim. Foto me menim. Jo, nuk besoj se ke ndonjë lidhje edhe raport të ngushtë me Arjan Çanin, po besoj. Po, foton e kam bërë unë të Arjanit. Po besoj që me Mapo mund të kesh ndonjë raport. Unë shkruaj zakonisht ke Mapo, kam një rubrikë time që mbyll revistën Mapo, që është pjesa e që unë jam përkushtuar shumë së fundmi pjesës së shkrimit, shkrimit artistik, domethënë letrar, jo gazetaresk, se nuk është. Po, çdo kemi plotë shumë. Domethënë të variantit gazetareske kisha fjalën, kemi plot. Më mirë që bën atë që bën. Unë e imja është një tentativë, nuk e di se çfarë do dali më vonë. Mundohem që kam pasur shumë komplimenta dhe më shbër qefi shumë sepse edhe njerëzit që mi kanë bërë janë njerëz të fushës, kështu që realisht më bërë shumë qefi. Po që është një nga ato gjërat që unë i kushtoj shumë vëmendjet, tipit pjesës së shkrimit, edhe mbas librit të parë, tani po bëj librin e dytë. Që janë një përmbledhje e shkrimeve që unë bëj ke Mapo çdo muaj. Do të flasim dhe në momentin kur do të vijë edhe libri, sepse kurioze jam edhe për atë pjesë. Ecim, shkojmë. Kjo është kopertina e librit, që pastaj ishin ato 19 intervistat që unë bëra me këta personazhet, por që janë në ca kushte të veçanta, jo si ne tani. Mm-hmm. Por në përgjithësi aty është pirë alkool edhe në kufje kishte një lloj muzike, një lloj gjeje të caktuar. Pikrisht për t'i sugjestionuar pak një orë e vonë natës, domethënë ishin të gjitha elemente që sugjestionojnë pak, ngacmojnë pak emotivitetin, ëh. Uroj, uroj të mos kesh pasur një person i cili për shkak të konsumimit të alkoolit apo të muzikës të sugjestiononte ty si intervistues dhe e kundërta. Pa ty sugjestionon të gjithë ke alkooli, se alkooli nuk është se ty s'të bën efekt dhe ati tjetëri i bën efekt, të ti e prap, po je në një valë. Shqy që, për ishte një eksperiencë shumë e bukur. Se ndi, nështë apo t'ishtë takuar 2 vjetë për para, ose 3. Do kishe ishë. Unë s'ka paspirë kurë. Dhe, jo, asë një. Jo, realisht nuk kam paspirë. Dhe për mua, kjo ishte një, e ke pasur buzëqeshje me Mona Lisa që keti kur ke pirë dy gota, ke një buzëqeshje të fotografuar, të stafuar. Po pra, e ke aty, e ke se që nuk t'ikën. Gjithë nuk është një keqë, se po. Edhe pikrisht sepse ajo, nga ajo pjesa që unë jam realisht shumë kurioz. Edhe doja të kuptoja që këta personazhet e famshme që ne shohim gjithmonë në televizor edhe këto njerëzit e përditshmërisë tonë, doja të kuptoja se kush janë, jo çfarë bëjnë. Se, okay, ne dim që kush është një ministër, kush është një filozof, kush është një gazetar i famshëm, kush është një, ku diun, balerinë e famshme, po unë doja të kuptoja këta njerëzit kush janë, jo çfarë bëjnë. Ishin ata aty që bëjnë apo jo, janë shumë gjëra tjera. Janë shumë gjëra tjera. Po se këtë nuk e perceptojmë shpesh. Shpesh i ngatarojmë gjëra të tipit ose më mirë. Ja të marr një shembull që është tipik shqiptar. Bëhen zgjedhje në Shqipëri për presidentin, emri i parë Ismail Kadare, ëh? E kemi zakoneve këtë që bëjmë? Po. Që është e kemi djegur këtë figurën e Kadares për president. Edhe në UBF ndonjëherë do themi që ai pastaj ai personazhi aty, ai shkriptari aty, që është më i miri që kemi neve, nuk do fare të bëhet presidenti i Shqipërisë, ëh? Po jemi neve që mendojmë që meqë ky është një shkrimtar i famshëm, duhet bëhet president. Që pas ai në karakter nuk e ka fare dhe nuk e do fare atë gjën aty. Pra ai mund të ketë qef të luaj golf, ëh? Dhe mos dojt bëhet president. Ka që duam ne? Duam ne. Kjo është ajo lloj, është një lloj provincializmi që kemi neve. Dhe pikërisht jo vetëm kaq, po shumë nga ata personazhet aty tregojnë efektivisht çfarë karakteri kanë dhe çfarë bëjnë në jetën e përditshme, kush janë në të vërtetë. Pra nuk ka rëndësi se çfarë bëjnë. Në cika frikrat e tyre, a kanë frikë nga vdekja, çfarë mendonin do bëheshin kur ishin të vegjël. Të gjitha këto pyetjet këtu, që janë pyetje të zakonshme, po që nxjerrin pa pasaj me të vërtetë kush është ky personi këtu, jo çfarë bën. Është bërë libër, është në librari, edhe dhe dërkohë ka një tentativë për të bërë të dytin që është përmbledhja e shkrimeve të Mapos, shkrimeve publicistike të Mapos. Po. Pastaj i treti do jetë Roma. Pastaj i treti do jetë Roma. Shkojmë All Nightmares Cafe. Hë? Helmut Newton. Ky është një nga ato figurat që mua më inspiron në lidhje me fotografinë pastaj që
është një nga kolonat e fotografisë botërore, domethënë, edhe më ka shënuar shumë, domethënë, është vërtet një figurë inspiruese, domethënë, për në lidhje me mënyrën se si shohim neve gjërat në prisje. Të kam dëgjuar diku, nuk e mbaj mend, po të kam dëgjuar së fundmi, ndoshta është një paragjykimi imi, domethënë, në këtë vend jetoj, që më dukë si kur patë një të vetë ndjerë të këpjesa e të bërit fotografi. Në fakt, a është subjektive e gjithë gjëja që ne bëjmë, ajo që bën ti, mua s'më përqen fare, dikujt i përqen shumë. Ajo që bëj unë e kundërta dhe kështu me radhë. Mua më dukë si kur kishe një tentativë për të thënë që ajo që bën ti është shumë e mirë. Jo, s'pak. Kur unë them mendimin tim, them mendimin tim. Natyrisht është subjektive. Pa tjetër, se cili e shef botën si pas mënyrës vetë, nuk ka lidhje. Ka njerës që e shojnë si unë, ka njerës që e shojnë si dikush tjetër. Këto janë ato stilet, pasaj unë preferoj stilet... Ata janë më mirë apo më keqë? Apo ata janë thjeshtë ndryshme? Se kjo është ajo gjë që unë tentoj të mos bëj gjithmonë, që është morali. Unë e urrej ku njerës i dalin televizor dhe bëjnë moral. Nuk është qëfar është me mirë dhe qëfar është me keqë. Them unë atë që unë i bëj një analizë timen dhe interpretoj si pas mënyrës time, si pas qëfar unë jam. Dhe pastaj mënyra se si ti shprehesh mund të konsiderohet si interpretim nga dikush tjetër që të dëgjon. Por ti thjesht shpreh mendimin tënd. Absolutisht shpreh mendimin tim. Unë nuk bëj moral, them që kjo është mirë dhe kjo është keq. Unë shpreh mendimin tim. Nëse unë them për një fotografi që është të zë diabeti, se ti me siguri këtë ke dëgjuar. Nëse unë them pra, më zë mua diabeti, nuk është të zë të tjerët. Ka shumë njerëz që filmi 50 Shades of Grey, vajtën të gjithë e pan, është një film mediokër, është film një film më i dobët nuk bëhet, pati një shkushmëri shumë të madhe. Libri është tmerrësisht i dobët. Megjithatë, vajtën njerëzit e pan. Po kjo nuk do të thotë që un po e shava këtë filmin këtu përveç se i bëj publicitet edhe kur e shaj, sepse bad publicity is good publicity. E di më vandi se e provova. Kështu që ti e provove vet. Por që realisht un nuk them, kjo nuk e heq publikun nga të vajturit atje për ta parë atë filmin. Dakor, po, kam përshtypjen që ne jemi dhe një publik si përfaqësor, për shembull. Unë kam parë filmin shumë vonë, unë kam parë filmin Pardje, të shkarkuar në mënyrë pirate nga dikush, jo unë. Po të paktën unë kam kurajon ti pranoj gjërat edhe ndërkohë që kisha dëgjuar shumë komente për shembull për para. Ti e ke zakon që shkarkon filma pirate? Unë shkarkoj unë di fare si bëhet download. Nuk është një opsion që nuk e njoh se nuk kam durimin e dur për ta bërë këtë. Jo se mësoj dot, po nuk kam durim. Dhe po thoja që kam dëgjuar debate për shembull shumë të mpreta për sa i përket pjesës 27 vjeçar që ka para etj. Dhe askush nuk bëri një pyetje që ajo vajza naive. Kur u gjend para një helikopteri, nuk pyeti ku e gjetë ti këtë. Po ti ishe një person i orientuar kaq shumë drejt paras. Po tha vetëm, a di ta pilotosh ti këtë? Shikoj, unë kam përshtypjen që një femër kur hipën në helikopter, nuk do ta di fare ku e gjetë jetë. Apo jo. Se di, me thënë drejtën, nëse unë do kisha deja shprehur publikisht që ku i gjetë 27 vjeçar parat, besoj se personazhi kryesor i filmit do të kishte thënë po të njëjtën gjë, se më që ishte femër. Ishte gjetur parat se ishte biznesmen i famshëm. Tash po bëj muhabet tjetër. Po ti nëse do hypje në atë helikopterin aty, do pyesje shumë në lidhje me helikopterin? Me thënë drejtën, unë do kisha pyetur se unë kam ca frikra të tjera mandi, nuk ka lidhje me dëshirën e munguar apo të marrë për të hipur në helikopter. Po unë kam ca frikra të tjera, them kush e di ku po shko, kush e di ku po na çon, kush e di me këto ndeshemi. O, oh, unë jam si Elsa te Qilari. Ecim. Shkojmë. Stanley Kubrick. Që pasaj... Dhe filmat e ti të dobët. Kur diskutua pasaj kjo pjesa e filmave erotik, dikush në një studio tjetër, që është gazetar, është kolegja jote, është shumë famshme, Dasara, do thoshte, po ja se unë e krasoja tashi me një film të Stanley Kubrick, Eyes Wide Shut, edhe i thashur shiko Dasari, i thashur tashi do të bjerë një rufem këtu, e kërësysh, edhe të gjithë qeshë, rrëllisht, po krahason farellatën me mendafshin. Jo, pati alternativa për të krahasuar me Nëntjavën e Gjysmës. Eyes Wide Shut me 50 Shades of Grey është ku diun, është si nuk e di. Tash s'po vjen në krahasim, si të veshësh shapka me çarape në plazh, domethënë. Ishte kështu absurde fare. Është një nga regjisorët natyrisht që mua më pëlqen që ka është një tjetër figurë inspiruese shumë e madhe, domethënë, jo vetëm për atë pjesën aty, po edhe për faktin që ka qenë fotograf, edhe nuk e kalëshuar aparatin deri në fund të jetës ti, do më thënë.
ky David Lynch, nëse e mban mend Rizori i famshëm i librit të vetit që un kam lexuar historinë ditar që i mbante thoshte që efektivisht Stanley Kubrick ishte edhe idhulli i David Lynch, imagjino domethënë. Dhe thoshte që më ftuan një ditë për darke, më thanë që do më çojnë ke shtëpia e Stanley Kubrick dhe do shohim filmin e tij të preferuar. Dhe filmi i tij preferuar ishte Eraserhead i David Lynch. Do imagjino ça experience David Lynch që shkon në shtëpinë e idhullit vet edhe shohim filmin e idhullit të preferuar që ishte vet. Ecim. Ja, këta janë foto nga New Yorku që unë kam bërë së fundmi. Kjo është një nga fotot më të bukur ajo që ishte që parë. Sa kurioz që a shef në New York, është e çuditshme. Është një nga të, ja, kjo goca e vogël që pëlluan të shah aty me këtë tipi rasta, kështu. Në gjëra që ty s'të pret më ndjekur. Është një qytet që unë e dua shumë, nuk fle asnjëherë. Është, po gjëja më e rëndësishme është e këtij qyteti është që t'jep mundësi, një mundësi lirie të papar. A mund jetohet aty, sa i është një vënd ku nuk mund të jetë, se është domosdoshmërisht me biçikletë? Jo, unë nuk do jetoja, unë shkoj me qef, po nuk do jetoja në New York, në Manhattan. Nuk mund të jetosh dot në qendrat e mëdha? Shiko, Manhattani dhe ato vëndet që janë shumë turistike të tipi Times Square, shkojnë gjithë njerëz, bëjnë fotografi, ku diun. New Yorkistët vetë nuk shkojnë, i evitojnë. Më kujtohet me Romën që vende për shkak romakët nuk shkojnë ke Koloseumi, as ke, ku diun, Piazza di Spagna. Kalojnë aty për të bërë shopping, po nuk është se shkojnë të rinë aty domos. Edhe pikërisht evitojnë se ka shumë turistë. Unë s'do jetoja në New York. Por më është ai vendi që tash të jep atë ndjesinë e lirisë absolute. Të përqejnë vendet më të vogla, më të mbledhura. Po, shumë po. Vendet ku nuk lëvizet në metro 300 kilometra për të vajtë me ble bukë. Edhe metroja e New Yorkut është shumë e mirë, metroja e Parisit është shumë e mirë. Ka vende që ta bëjnë jetën shumë më të kollajshme, jo për këtë gjë. Tash merita më e madhe që ka në sytë mi ky vendi këtu, ky qyteti këtu është sensi i lirisë absolute në të sensin që nuk do t'ja di njeri se kush jem, si e veshur, as se qarje, as qa gjuhe flet, as se qa ngjyre, njësoj si ke neve. Që nga njësoj si ke, ke bloku. Ecim, sdo mos të bloku që është njësoj e njësoj. Bloku t'i marrë mungesat në gjithë ditën. Bicikleta, që më ka marrë dhe me bicikletë sot. Pra ndaj dhe thash, a do jetohet në një qytet ku nuk e të se do të me bicikletë. Unë nuk e di pse asnjë nga politikanët ta nuk jep një shembull të tillë dhe kjo gjë më bezdis, domethënë. Sepse ky vend ynë është kaq i vogël sa që nuk është nganjëherë nuk është domosdoshme makina. Edhe biçikleta është një nga ato mjetet që përveç se i bën mirë për të përshkruar rrugët, mund mos jetë shumë e nevojshme makina, ama për të tërhequr vëmendjen sigurisht. Po ti e di që po unë mendoj që njerëzit që s'kan trun kokë tërheqin vëmendjen me makina. Njerëzit që kanë trun kokë, pastaj nuk kanë nevojë për makinën për tërhequr vëmendjen. Mund të hapin një herë gojë. Kjo është çështja. Edhe kur hapin gojën e tregojnë që janë të mençur. Ideja është që realisht, nëse ka një gjë që mua më pëlqen shumë nga qyteti si Amsterdami, që ti shef ato moritë e biçikletave me prindër me fëmijë nga mbrapa me biçikletë dhe është një nga ato jetet që unë doja të jetoja për fëmijët e mi, domethënë do ëndroj edhe unë të marr fëmijët e mi të hypin biçikletë dhe të çojnë kopësh me biçikletë jo me makinë. Ne kemi klimën shumë të mirë, kemi një pozitë gjeografike shumë të mirë, i kemi të gjitha kushtet që ta bëjmë këtë jetën këtu çik më të bukur. Dhe jo me makina me pluhur dhe me smogun që kemi, domethënë. Shkojmë, shkrim se me zërë po pres një imazh se kemi prap një pasion të përbashkët ne të dy, po nuk është ky, edhe këtë kam qef, po nuk ofisja për këtë. Fotot që më bëj nga liqeni me celular, edhe njësë kujtojnë që unë marë aparatin e vete, me që lojë dje më pyti dikush, tha po si e merë aparatin e vete, i thashu nuk e di ju jeni të shmëndur, që besoni që unë marë aparatin e vete për të bërë foto, janë me celular, dëgjoj muzikë, kështu që ndaloi nga njëherë. Sa çfarë kishte do kishte nëse do ta bëje? Ca marrin qenin tim me aparatin. Jo, po nuk e marr, ishte telefon. Është pamundur vraposh me një vegël të madhe vetes. Ja, ky është i pasioni për bashkët që kemi ne. Ja, kjo është muzika rock. Tash hajde flasim i lëm dhe lajme çka kemi nga pas. Never too old to rock. Jo, nuk është e vërtetë që si asnjëherë nuk vdes asnjëherë ajo muzika aty, domethënë. Nuk ka kaluar në shumë fazë, nëse muzika pop ka ndryshuar, ka është bërë, domethënë, muzika rock jo, ka ngelur gjithmonë ajo aty. Në fakt është po themi lloji i muzikës apo lloji i filozofisë rockiste që udhëheq po themi mendësi, mentalitete. Ka një filozofi që për mua që ndron në bazë, që është një muzikë e bërë me vegla.
Jo muzika e diskotekave që bëhet nga një kompjuter. Po, mund të ishte po kështu edhe muzika jazz, një muzikë e bërë me vegla. Muzika jazz është dhe muzika blues, një muzikë e bërë me vegla. Shumë bukur ato dyja. Gjitha muzikat që janë bërë me vegla, adrenalin. Mira, është normal që është adrenalin. Po, të gjitha muzikat që bëhen me vegla, që nga opera, që nga muzika klasike janë të pavdekshme. Nuk muzikat e tjera kanë një famë shumë të shkurtër, një ver, një gjë. Është për tu habitur 3 muaj, 2 muaj. Si ka mundësi që nuk ka rocker në botë që të mos e dojë muzikën klasike? Pavarësisht se ato mund të duken diametralisht të kundërta ose ja, asa ne që dolëm. Po ti e dëgjuar për shkakun ku diun, Sinfoninë 7 Beethovenit? Mm. Jo, rock është. Prandaj po habit, prandaj habitem, nuk ka njerëj që e ke dëgjuar ku diun në koncerti numër 3 të Rachmaninov? Se di me numra, kështu po duhet në këtë rastin. Po ja, pra, po janë ose Saint-Saëns, koncerti numër 2, janë të gjitha rock. Janë rock i asaj periudhës aty, nuk ishte rock me kitarë atëre. Elektrike, qartë. Elektrike, po ishte rocku aty. Janë rock, janë totalisht, janë muzikra që janë adrenalin, nuk kanë lidhje me absolutisht. Kam një moment, deri tani kemi folur për gjëra që ti ke qef. Në përgjithësi, unë kur bëj një raport të këtyre imazheve, nuk i ndaj 50 me 50, çfarë s'ke qef dhe çfarë ke qef, po në fund e mbyll me disa gjëra që individi nuk i ka shumë qef. Shiko, unë të betohem, e kam kujtuar këtë gjën këtu, sot në mëgjes, dole nga shpia, hapa derën dhe të betohem. Jo, nuk hipa në ashensor, sepse nuk kam nevoj për ashensor për të bitë, po dole nga shpia dhe ndjeva në shkallë, kishte era, si që ndodhë zakonisht ke neve. Êshtë e hënë, sot, duhet e hënë, zjerë grosh, për e dojë është nashur. Po, të shi, ajo pare se të zinte groshët, që groshët janë shumë të mirë, unë i kam shumë qef groshët. Pare si duket, a i njeri ju, a i individi, kështë e skuqur qepë, që në mëgjes. Ta shi të qosh në ratet, edhe të skuqur qepë, të është nuk e di, jo i ndi, po ne nuk e di qatë në ndihemi. Duhet të sugjerojmë njerëzve që ta hanë fasulen e bardhë, kështu në formë sallate, ta që ne bëshme me qepë, zirë, vajullirë, me kripë, me ingo, kaqë. Jo, me bidhe që tani në shpi, të gjitha në visa dhe përthonë, wow, po shërën cishme, duhet s'ku qepë, duhet të përre, kërës në gjejë që unë si kuptoj do të nërështë. Po që, e ndjeva, kjo era këtu, ishte e miksuar me një era Aqua di Gio e Armanit. Imaginon të shi një erë parfumi me qepën, e kërësysh, dhe ishte të dyja, dhe thash e të mershme, kjo është Shqipria në nuhatje. Qëfar telepatie, në cilën orë ndodhi kjo, Mandi? Se do më rastisa diku sot në një vënd. Ishte ora 8:30. Në një vënd të ngjashë. Unë dola për vrap në mëgjes, kam dalë nga ora 8:30, dhe të betohem ishte kjo era këtu. Dhe e fundit, kemi dhe një imazh tjetër, që me zopa e kërkoja. Mirë, këtë besoj që kërkova kështu si rabish, edhe e gjeta. Ne kemi më qëlloj në ditë në rrugë, isha me gjithë asistentin tim, edhe ishë dy gocat vogla që morën përvec se ke liqeni, të tregoj histori pa fund, se përse unë jam nga ta njërzit që ndaloj edhe i them. Pse hodhe? Po, pse hodhe. Realisht më duket një gjë shumë. Dhe nëse kemi një problem të madhë neve shqiptarët, kemi problem të problemi këtu. Unë s'po them që të arim deri ke ndarja e mbeturinave si që kanë jashtë, se dhe jashtë pasaj ka vënde që janë më të përpërme. Po takën të gjitha mbeturinat të jedhim ka e koshë aty, se duke që se këj vëndi jetojmë gjithë ke këj vëndi këtu, dhe është një vëndi përbashkët, pakën të mbajmë qik pasër, dhe më thënë. Dhe nëse unë shofë 2 fëmijë të vejgjë, ishën 2 gocat të vogla, mund ishën 8-9 vjeqë, dhe morën, pani një byrek dhe morën letrën e hodhen, është problemi madhë, se nëse brezi i ri edukohet në këtë mënyrë dhe është faj i prindrëve, nëse brezi i ri edukohet në këtë mënyrë, duhet presim shumë që ne të ecim për para pësaj dhe të bëjmë gjëra më të mençura se kaqë. Po koncepti mosit, unë tentova ta gjej, po nuk mund të dot, në plakat e qyteteve, dikur, ka qenë ato plakat e hekurit, këshumë kujtoj, ka qenë plaka hekurit, në cilat ishte e gdhendur urdhëri, fjalia, regulli, mos peshtyni në toke. Se këshu ka qënë, kur unë fillova të mësoj të ledzoj, nuk e ledzoj as jo, po e ledzoj as je, mos peshtyni në toke, dhe shikoja paralel me këtë plakën, njerës që kryen e veprimin e ndaluar, pikërisht në piplak. Ajo është, në të shë që shqiptarë që jemi, do. Pra nuk është në nevojshme të ua kujtosh, një njëri që është mësuar të bëj, e bën këtë, pavarësisht se dikush ja kujton me një formë të caktuar ose jo, që nuk duhet të bëj, pra, nëse ti ndalon dy vajzat e vogla në rrugë dhe i thua, apo dhe dy të më dha, mos e hidh, duket sikur, sa po të ndajnë nga ty, të ahedin akoma edhe me më te për i natë.
më ndodhi ke liçeni, ishte një burr, mund të ishte 70 vjeç, dhe nuk mund ta presësh. Janë dy kategori sociale që ti s'mund ta presësh, nga fëmijët dhe nga njerëz të moshuar, mosha e tretë. Në moshën e tretë nuk e pret një gjë të tillë, se beson ke fëmijët, ke të qenitojnë gjë. Dhe ke mosha e tretë që kanë maturinë dhe pjekurinë e duhur për mos t'i bërë ca gjëra. Dhe ai mori këtë gjën këtu dhe e hodhi siç ishte në stol, unë po vrapoja para ti. E hodhi nga mbrapa dhe nuk e pa fare se ku e hodhi letrën dhe qesën. Dhe unë u ktheva mbrapa, se i tha shiko, po mirë, ti atë do e marrësh, pas se do edhesh ke koshi, apo jo, ai po shifte kështu. Nga më doli ky UFO-ja tash, që po më thot këtë gjën këtu. Se më erdhi mua turp që ja thash se gjithë ai burr me thinja dhe më erdhi realisht më shumë turp. Dhe kjo pjesa që ti përmende, nuk është një çështje vetëm inati, është një çështje shprehje që ne kemi gjë negative dhe kjo është negative. Pra këtu unë po bëj realisht, po bëj moral dhe dua të bëj moral. Se kjo është ky është një fenomen me të vërtetë që nuk ka lidhje me qytetarinë, nuk e shef jashtë ta bëjnë njerëzit. Domethënë jashtë nuk e shef fare. Unë nuk e kam parë ta bëjnë gjatë maratonës, domethënë. Kaq civil janë njerëzit aty. Nxjerrin shamin dhe bëjnë diçka ze kanë sekrecion. Këtu ke ne e bëjmë në mas dhe e bëjnë në mas meshkuj me femra në krah, domethënë. Dhe kjo është ajo që ajo femra e tyre nuk mund t'i thotë këtij mashkulli këtu që mos e bëjnë rrugat gjën aty, domethënë. Pra ka shumë gjëra këneve që fillojnë nga alfa, se ne diskutojmë, kemi probleme pa fund, ne kemi probleme ekonomie, kemi probleme shumë shëndetësie, kemi probleme shumë tjera. Por ama këto janë alfa, këto janë baza e çdo gjëje. Pra këto norma të tipit me durina dhe këto fenomenet e tjera, them unë, janë baza e kësaj shoqërisë këtu. Unë falenderoj shumë që ti ke qenë me ne dhe kemi patur mundësi të ulemi, të dystohemi dhe të diskutojmë, e di që mund të kishim shumë gjëra të tjera për të thënë. Por kaq kohë kemi pasur në dispozicion, falenderoj shumë, t'uroj shumë suksese në punë, po mbi të gjitha edhe në këtë rolin e qenies sociale, që është shumë e rëndësishme, sepse nëse një fotograf i keq, po në madhe do gjejmë një fotograf më të mirë. Kurse kur kemi një shok jo dhe aq pozitiv, këtu fillon na dhem më shumë. Mua më dhem realisht kjo gjëja këtu dhe më mundohem ke ai mikrokosmosi im që t'jap kontributin tim. Nuk është se unë e bëj në publik ose dal me pankarta ose bëj protesta. Absolutisht. Si unë ka mira e mira njerëz që bëjnë të njëjtën gjë, jam i bindur. Falenderoj shumë. Do ta mbyllim bashkë me Armand Sallabandën këtu këtë program, jo fare, sepse në këtë moment në fakt është një surprizë e vogël nëse mund ta quajmë kështu. Unë përfitoj nga rasti të përshëndes shumë zëvendës ministrin e integrimit, zonjën tashmë Erisa Xhixhe, që në kuadër të festave të Marsit, me që ne kemi qenë shtunë dhe e diel, ish studentët e saj më saktë, më kanë kërkuar të ritransmetoj një intervistë të saj të dhëm para pak kohësh pikërisht në këtë studio. Ne e shohim edhe mos harroni të na ndiqni përsëri nesër mbroma. Ka pa publicitet Erisa edhe me ju pafshi, mos ta humbisni.